Mirëmëngjes. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. E pra, pas një jave me shi kryesisht, sot jemi në një ditë të bukur me diell dhe në fakt është pikërisht dita e votimit. Pas një muaj fushate ku ne kemi dëgjuar politikanët, sot është dita e qytetarëve të cilët do të thonë fjalën e tyre në 12 qarqe të vendit. Janë 3.6 milion qytetarë shqiptar, të cilët do duhet të zgjedhin ditën e sotme mes 1.841 kandidatëve të cilët përfaqësohen në 12 parti dhe koalicione. Do të jetë një maraton e gjatë, ne do të kemi gjatë gjithë ditës së sotme lidhje direkte, jo vetëm me përfaqësuesit me selitë e partive, por edhe me gazetarët anë të cilët janë të shpërndarë në të gjithë territorin e vendit, në 12 qarqet e vendit dhe në shumë pika në Tiranë. Dhe ne do të shkojmë direkt në një nga këto lidhja, aty ku prej orës 7 të mëngjesit ka shkuar në fakt kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, e cila është njëkohësisht e parë po bashkëshortja e presidentit, cili ka njoftuar që do të jetë i pari që do të votojnë në këto zgjedhje. Janë pamje të cilat na vjen direkt nga kopshti numër 31 në kryeqytet. Në fakt, tradita deri tani ka qenë që i pari që votonte është kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Por ka qenë presidenti e ka thyer këtë traditë, është ai që do të votoj i pari. Ka postuar në Facebook që në mëngjes foton e tij duke hyrë në makinë, ja është pikërisht momenti kur presidenti është afruar dhe paraqet kartën e tij të identitetit. Drejt zyrës në krye të detyrës, thotë, sot është dita e sovranit. Ky ka qenë mesazhi që ka transmetuar. Mirë, këto janë zgjedhjet e para në të cilat edhe identifikimi është elektronik, pra është një risi në këto zgjedhje të 2021-shit dhe vetëm në njësi numër 10 në kryeqytet kemi identifikim dhe votim elektronik. Elektronik, që ka do të thotë që nesër në orën 8 të mëngjesit do të kemi edhe rezultatet e para, le të themi, nga një qendër. Ja, pra, po shikojmë presidentin i cili është futur në dhomën e fshehtë për të dhënë votën e tij. Ndërkohë janë 107.000 zgjedhës të cilët do të votojnë për herë të parë në këtë vit. Siç e tham, qendrat janë të hapura prej orës 7 të mëngjesit deri në orën 19 të mbrëmjes së sotme dhe më pastaj natyrisht që përfundon heshtja zgjedhore dhe fillon edhe procesi i numërimit, siç edhe shpresohet. Është momenti pikërisht, momenti i votimit për demokracinë, për Shqipërinë e Evropës. Ka qenë ky momenti në të cilin ka votuar presidenti i Republikës, ka dalë jashtë ambienteve të qendrës të votimit për demokracinë, për Shqipërinë Evropiane, ka thënë, është momenti ku besoj se do të ketë një prononcim për mediat pas momentit të votimit. Ndërkohë që është i pari kreu i shtetit që ka votuar, në orën 9 do të jetë kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, në orën 10:30 do të jetë kryeministri Edi Rama, i cili do të hedhë voton në kutin në qendrën e votimit në Surrel, dhe në orën 9 në Parkun Olimpik të Tiranës është kreu i Bashkisë së Tiranës, njëkohësisht edhe drejtuesi i qarkut të Tiranës, Serion Veliaj. Okay, këto ishin pra pamjet e presidentit të Republikës në qendrën e tij të votimit. Siç po thoshim, pas orës 7 natyrisht fillon procesi, ai që shpresojmë që dita e sotme do të jetë një ditë e qetë dhe qytetarët do të votojnë dhe natyrisht procesi i numërimit të votave, numërimit fillimisht për partit politike, siç edhe kryetari ose kryekomisioneri shtetëror për zgjedhjet zoti Celibashi tha në këtë studio, shpresohet që brenda 48 orëve ne të kemi një rezultat në lidhje me partitë politike dhe më pastaj do të prologaritet. Do të presim gjatë derisa të kemi një rezultat më pas edhe për kandidatët. Nuk dihet ende se sa gjatë do të presim për këtë, por në qoftë se do të kemi parasysh përvojën e Kosovës, gjithsesi ka gjithmonë një lloj le të themi kohe më të gjatë për të përlogaritur mandatet dhe kush nga kandidatët për deputet do të fitojë mandatin për të bërë le të themi antar i Kuvendit të Ri të Shqipërisë. Po është pikërisht meta në këto momente, presidenti i cili është këtë deklaratë të parë për mediat. Se bloko kamerë. Jam bloku kamerë. Ku të shkojmë e rodë dorë të? Jemi. Më në fondë,
Erdi kjo ditë e bekuar, kjo ditë e mrekullueshme, edhe Zoti na ka ndihmuar sot, që sovrani t'i ketë kushtet sa më të mira për ta shprehur vullnetin e tij, dhe që Republika jonë të ripërtëri themelet e saj përmes votës lirë e të barabartë të çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë. Barazim para ligjit na e garanton vetëm barazia e votës. Prandaj çdo qytetari i Shqipërisë, pavarësisht se çfarë ka përjetuar deri dje sot, të votojë i lirë e me dinjitet për alternativën që beson dhe vetëm kaq. Po për fat mirë në këto zgjedhje ka mundësi të votojë dhe për kandidatin më të mirë në listën e alternativës që ai do të zgjidhë. Dhe unë i ftoj të gjithë të votojnë të lirë për alternativën që ata besojnë, por mbi gjitha i ftoj të gjithë që tek ajo alternativë që besojnë të zgjedhin kandidatët më të ndershëm, më me integritet dhe më patriot që do të punojnë për qytetarët e Shqipërisë. Faleminderit. Po. Cili është agjenda për qytetarin sot? Ju thotë që do jeni në Durrës, në Vlorë, keni ende një agjendë? Presidenti ka një agjendë e cila mbivendoset çdo sekondë, por punën më të rëndësishme sapo e realizova. I ftoj të gjithë të votojnë dhe sot votimi nuk është vetëm një detyrim qytetar. Nuk është vetëm një drejtë kushtetuese demokratike. Sot është një akt patriotik. Mbrojtja e dheut, detyrimi i detyrat, sot a dheu mbrohet me votë dhe me sjellje të qytetëruar europiane, sepse gjithë bota i ka syt tek Shqipëria dhe vetëm pjesëmarrje masive e jashtëzakonshme e popullit të Shqipërisë dhe njëkohësisht edhe një mbarvajtje e shkëlqyer e këtij procesi do ta bindë Evropën, që jemi një popull që meritojmë të antarësohemi dhe të jemi pjesë e saj shumë shpejt, siç na takon apo. Pas denoncimeve që keni bërë ditën e djeshme, kanë reaguar drejtësia? Përpara drejt kutive të votimit, votoni për atë që keni në mendje edhe në zemër për kandidatët më të mirë që ju besoni që do të luftojnë korrupsionin, do t'i mbrojnë juve dhe nuk do t'i binden si kukulla kryetarëve dhe kryetareve të tyre, por do të kenë qytetarët e Shqipërisë në mendje edhe në zemër. Faleminderit. Këto kanë qënë mesajet e kreut të shtetit, pas e ka përfunduar dhe procesin e ti të... Me tonet kjeta ka qënë presidenti Republikës sot, naturisht me qëci dhe dashurim, me patriotizm, drejt kutive të votimit, është një ditë e shënuar sot, dhe kjo është e vërtet qytetarët flasin njerë në 4 vjetë për të zgjedhur dhe për të deleguar pushtetin e tyre tek të mandatuarit e tyre në kuvëndin e Shqipëris, 120 deputet do dalin nga rreth 1821 një kandidat në këto zgjedhje. Në fakt, po, qarku më i vogël është ai Kuksit me vetëm 3 mandate dhe qarku më i madh është Tirana me 36 mandate. Në fakt, më herët gjatë kësaj fushate elektorale, presidenti ka deklaruar që do të jetë ditën e numërimit në qarkun e Vlorës. Ndërsa sot tha që agjenda mbivendosje për shkak të zhvillimeve, gjithsesi dha detyrën kryesore kam kaluar. Ne do të kemi pas pak çastësh edhe gazetarin Thimi Samardhiu, i cili është duke ndjekur në fakt në procesin e votimit në kopshtin numër 31 në kam përshtypjen është në zonën e Ish-Bllokut. Thimi, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Pranvera, mirëmëngjes Arban, mirëmëngjes gjithë kolegëve. E nisëm të ditë me votimin e Monika Kryemadhit, e cila ka votuar e parë dhe ka thënë i batut që ja kalova Ilir Metës, erdha para tij dhe menjëherë mbas saj ka votuar dhe presidenti i Republikës, siç e ndoqët nga pamjet live nga operatori Vladimir Grori. Kam përshtypjen se kalon vetë Meta për t'ia kaluar. Kjo mbetet për të parë një batutë. Ka një kompromis brenda familjes. Erdhën të dy bashkë apo erdhën veç e veç? Jo, kanë ardhur veç e veç Alban, fillimisht ka ardhur zonja Kryemadhi, e cila ka hyrë eksaktësisht në 7:02 minuta, ka hyrë në qendrën e votimit dhe më njëherë pasi ka përfunduar votimi i saj, ka hyrë dhe presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili ushtroi drejtën kushtetuese dhe brenda qendrës së votimit siç ndoqët bëri thirrje me dy gishta për Shqipërinë, për demokracinë, për kushtetutën, për ta mbrojtur. Atë dhe më njëherë mbasi proceset e votimit ishte
deklarata zyrtare, deklarata rutinashme që bëjnë gjithë drejtuesit politik, por dhe presidenti i Republikës në këtë rast, për të marrë pjesë në votime. Unë e pyeta presidentin cila është agjenda e tij, pasi është thënë që do jetë në Durrës, në Vlorë, por ai ka thënë që është një agjendë që do mbi vendoset. Pra, nuk ka asgjë qartë në varësi situatës, duket se presidenti do jetë në gatishmëri për të shkuar atje siç ka thënë vetë, për të mbrojtur të drejtën e votës. Shpresojmë fakt që dita e sotme do të kalojë aq qetë sa që presidenti të rrimë më shumë në zyrë se sa të ketë mundësi të lëvizë atje ku mendon që mund të ketë probleme. Jo, për momentin e kam konfirmuar që do shkojë në zyrë dhe më pas nga zyra do ndiejë situatën dhe pastaj mund të ndahet. Por shpresojmë qeralisht që 31-shi kopshti 31 siç është dhe emri i këtij kopshti 31-shi një numër më fat, tjetër numër fat për gjithë ne sot në mënyrë që të kemi zgjedhje të qeta, zgjedhje të lira, mos kemi skena as incidente, asgjë, thjesht tjetë një ushtrim i drejtës së votës. Mirë, thimi i përpara se zonja Kryemadhi të mbërrinte në kopshtin 31 në zonën e Ishblokut për të votuar, përveç anëtarëve të qendrës së votimit, kanë bëritur edhe përfaqësues ose BE Odirit, apo jo? Po, ishim në grupi asamblesë parlamentare të OSBE, Odirit, të OSBE-s, pasi dihet që numri i vëzhgueseve afërshkurtë do jetë i kufizuar për shkak pandemisë, ata kanë mbritur, por është për të theksuar që asnjëri prej tyre nuk ka qenë në qendër ku ka votuar Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta, pasi dy kanë votuar një të qendër votimi, padyshim janë pjesë e një familje, dhe por ata nuk kanë qenë në atë qendër, kanë bërë një inspektim në disa, sepse në kopsht janë disa qendra votimi, nuk vetëm një qendër votimi, dhe në momentin e votimit ata nuk kanë qenë aty. Kanë qenë vetëm ne, gazetarët, kameramanët dhe përfaqësuesit e komisionit të qendrës së votimit. Pra kanë ardhur për të parë situatën, por nuk kanë qenë aty në momentin që ka votuar si zonja Kryemadhi, si presidenti Ilir Meta. Mirë, thimi dhe diçka tjetër. Për herë të parë në këto zgjedhje kemi identifikim elektronik, por ka dhe një risi tjetër në 25 prill që jemi në kushtet e pandemisë. Dhe ka dhe detajet të tjera të cilët duhet të dinë qytetarët. Pikërisht, ne u detyruam fakt të mbanim maskat, natyrisht, edhe anëtarët e komisionit po mbanin maskat. Zonja Kryemadhi, presidenti Ilir Meta nuk mbajtën maskë, hynë pa maskë në qendrën e votimit. Sipas rregullit, ata nuk duhet ishin lejuar, nëse rregulli do zbatoheshe. Zonja Kryemadhi kishte maskën, ndërkohë që presidenti Ilir Meta nuk e kishte fare maskën. Kështu që janë si të dy në fakt siç kanë deklaruar që e kanë kaluar tashmë Covidin. Pikërisht, po, okay, rregullat janë shkruar që duhet të jemi me maskë. Është një detaj i vogël që nuk bën fare diferencë, por rëndësi ka që të gjithë ushtrojmë drejtën e votës. Të respektojmë ato masat që janë vendosur dhe të jetë një ditë feste. Një ditë feste për gjithë shqiptarët, sepse realisht jemi të lodhur gjithë me këto skenat me dhunë, me vrasje, me nuk i duhet Shqipërisë asgjë të tillë. Urojmë që realisht 31-shi të jetë një numër fati për gjithë Shqipërinë. Mirëdhimi, ne të falenderojmë për këtë raportim. Në momentin që do të kemi të dhëna të tjera, do të jesh një qendër tjetër, patjetër që do të lidhemi sërish së bashku. Do të kemi pak më vonë edhe gazetarën Raimonda Lajthia, e cila në zonën 10 të Tiranës, ku edhe bëhet votimi elektronik apo jo. E cila do të na tregoj, do të na bëj një guid, le të themi, brenda qendrave të votimit për të parë. Po ka pasur edhe një reagim pak minuta më parë të kryeministrit Edi Rama në Facebook, i cili thotë le ta tregojmë sot të gjithë së bashku se për te i partive dhe dasive për ne është Shqipëria dhe le të shprehim bindje të ndryshme me votë, por duke respektuar Shqipërinë me mirësjellje shëmbullore ndaj njëri tjetrit. Në këtë ditë të shënuar të bashkëtesës sonë demokratike ku çdo njëri duhet ta gëzojë i patrazuar të drejtën e votës së lirë dhe të fshehtë e prej kush Shqipëria duhet të dalë kryelart për ne të gjithë. Ky ka qenë mesazhi i kryeministrit pak çaste më parë. Duhet të theksuar në fakt që ne jemi në heshtje zgjedhore që nga dita e djeshme. Kështu që në këtë lloj kuptimi do të presim këtë lloj mesazhe sot nga të gjithë figurat e rëndësishme të shtetit, por edhe të politikës në Shqipëri, mesazhe që evokojnë, si thua, pikërisht këtë pjesë, pjesën e qytetarisë, pjesën e votimit të qetë, pjesën që njerëzit duhet bëjnë detyrën e tyre dhe të votojnë sot për kandidatët dhe për partitë që ata dëshirojnë dhe nga ana tjetër larg çdo lloj përplasje, larg çdo lloj pasioni, ta themi, politik i cili në Shqipëri er pas here përkthehet edhe më shumë se sa thjesht një pasion normal mbi preferencat politike. Dhe kujtojmë që në fakt fundjava ka qenë një fundjavë e ndezur. Ne i kemi të freskëta debatet në distancë midis presidentit të Republikës dhe ambasadores së Shteteve Bashkuara të Amerikës. Megjithatë shpresojmë që me daljen e diellit të ketë ndryshuar, le të themi, edhe humori i të gjithë aktorëve dhe jo vetëm i aktorëve, por natyrisht edhe i atyre të cilët do të votojnë.
Absolutisht, dhe shpresojmë që për te i kësaj, që të kemi dhe një proces normal, ku nuk do të dëgjojmë këto herë zvendësim komisionerësh, marje vullash dhe këto proceset në... cilat rëndom do dhe në proceset zgjedhore në Shqipëri. Në fakt, neve kemi qënë këtu në studio, në bisedë me Zotin Celibashi, por gjithashtu edhe me eksponent të partive të ndryshme politike dhe duket se ka një lloj qetësie. Për shkak të mënyrës se si është ndërtuar kodi, është bërë gjithmonë më e vështirë që procesi të prishet. Domethënë problemi me ç'është thënë edhe në këtë studio, problemi nuk është momenti kur ti vete dhe voton. Problemi fillon më pas dhe shpresojmë që gjithçka në fakt sot të shkojë mirë. Aq më tepër valvulat e sigurisë që ekzistojnë, lehtësia me të cilën mund të hapen kutitë e votimit sa herë që ka dyshime nëse ka ndodhur diçka në një kuti apo në një tjetër, ashpërsia e ligjit për ata komisioner të cilët mund ta shkelin ligjin, të gjitha këto tregojnë që le themi procesi premton të shkojë mbar. Po, ka ndodhur në fakt disa nga këto le të themi problemet e vogla teknike që na shoqërojnë në çdo proces. Në Devoll për shembull ka disa komisioner që nuk janë paraqitur në sekondën e fundit dhe po zvendësohen, janë nga të treja forcat politike, ndërkohë në Kolcur 6 qendra votimi dhe në Libov një qendër kanë probleme me pajisjen e identifikimit elektronik. KZSZ-ja e Kolcurës po jep orientime për të aplikuar edhe sistemin e vjetër me lista dhe në Memalia e njëjti problem, po punohet për rregullimin e pajisjes, gjithashtu edhe në Qarkun e Beratit, probleme me identifikimi në KZSZ 66. Por besoj janë gjëra shumë të vogla të cilat to janë disa probleme teknike të cilat shpresojmë të rregullohen më shpejt, pasi duhet theksuar që identifikimi elektronik ne e përmendëm pak më parë do të bëhet në të 12 qarqet dhe natyrisht duke qenë teknologjia në mes duhet parë se sa është shtrir le të themi e gjithë infrastruktura dhe sa e gatshme është ajo që ta përballoj dhe le të themi që gjërat të hecin lehtësisht. Por këto janë probleme teknike. Deri tani nuk natyrisht që nuk ka asnjë lloj problemi tjetër përveç disa gjërave të vogla të cilat me kalimin e kohës edhe shkojnë në vendin e tyre. Jemi ende 20 minuta nga momenti i parë i çelës zyrtare të ditës së votimit, do të qëndrojnë hapur qendra deri në orën 19 në mbrëmje, edhe njëri janë 3.6 milion qytetarë shqiptar të cilët do të drejtohen sot kutive të votimit. Jo, 3.6 milion qytetarë janë që kanë të drejtën e votës. Sa prej tyre do ta ushtrojnë këtë të drejtë vote, kjo ngjelet për të duhet patur parasysh që një pjesë e tyre janë jashtë Shqipërisë, domethënë janë emigrantë, jetojnë në vende të tjera, një nga dështimet e kësaj here përsa i përket të drejtës së votës është pikërisht kjo, e drejta e votës për emigrantët. Ndërkohë kujtojmë që komiteti teknik para disa ditësh mori vendimin për shkak të dy javëve për të bllokuar dy javë hyrjen nga Greqia dhe nga Maqedonia, kështu që bëhet e vështirë edhe për emigrantët e Greqisë që të vinë të votojnë. Të cilët ndoshta në zona të caktuara sipas përfaqësuesve të forcave të ndryshme politike mund të kishin një lloj ndikimi në këtë, por kjo ngelet për të parë. Kjo mbetet për të parë, do ta shikojmë më pas, por nga ana tjetër dhe nga përvoja e votimeve të mëparshme, në fakt nuk janë 3 milionë gjysmë shqiptarë që do të shkojnë në kutin e votimit. Kemi janë ata që janë pjesa më e madhe e tyre janë rezidentët në Shqipëri dhe për hir të vërtetës pjesëmarrja e rezidentëve në Shqipëri ka qenë e lartë në zgjedhje. Do të shikojmë se si do të jetë kësaj here dhe sa e lartë do të jetë. Megjithëse të gjitha forcat janë duke bërë thirrje për pjesëmarrje. Në zgjedhjet e 2017-s kanë votuar 1.613.000 qytetarë shqiptar, pra 47.6% e listës së votuesve. Ku më shumë kanë qenë meshkuj, ja? Po, ka gati 100.000 më shumë meshkuj se sa po, edhe, po të shikosh edhe qytetarët që janë me të drejtë vote, janë 50.5% janë meshkuj, 49.5% janë femra. Pra, raporti është, le themi, tregon besnikërisht edhe tek ata që votojnë, pjesëmarrjen më shumë të meshkuj për arsye sepse ekzistojnë nga ana demografike më shumë. Nuk e di në këta 107.000 zgjedhësit e rinj, sa janë femra dhe sa
sa janë meshkuj. Ndërkohë që në 2013 ka qenë një pjesëmarrje më e lartë, 53.47%, nuk e di në momentin që ka, le të themi, rotacion politik nëse ka një pjesëmarrje më të madhe apo jo në votim, e këtë në fakt ekspertët e çështjeve zgjedhore duhet ta përkthejnë më mirë, por ne do të kemi dhe do ta analizojmë. Do të jemi pas pak në njësi numër 5 në kryeqytet, aty ku do të jetë gazetaria Raimonda Lajtia e cila do të votojë dhe do ta shikojmë të gjithë procesin e votimit. Ashtu si kurse e tham edhe më parë, pritet me interes, është ende herët, kanë kaluar 23 minuta nga momenti i nisje zyrtarisht të procesit të votimit, qytetarët shqiptar ndryshe nga herët e tjera do të identifikohen elektronikisht të vit, kështu që është një lloj risie, ka një lloj kurioziteti edhe për gjithë ata të cilët do të shkojnë pak më vonë për të votuar. Është pikërisht ky projekt pilot i zonës 10 është ai që është interesant sepse normalisht rezultati aty mund dilte më njëherë sapo të mbylleshin kutit e votimit, sapo të mbyllej votimi në orën 7 të darkës, pasi këtë e mundson votimi elektronik. Por siç u tha edhe nga zoti Celibashi, është vendosur ora 8 e mëngjesit për ta shpallur rezultatin e kësaj zone për të mos ndikuar tek numëruesit dhe tek numërimi në zonat e tjera dhe në qarqet e tjera të Shqipërisë. Megjithatë mbetet është interesante për të parë se si do funksionoi duke qenë se aplikohet për herë të parë. Janë bërë disa prova herë pas here në lidhje me mënyrën e votimit në votimit elektronik, pra, dhe shpresojmë që sot gjithçka të ecë mirë dhe aty, në mënyrë që sa më shpejt, ndoshta pas 2 vjetësh, në të gjithë Shqipërinë ta kemi mundësinë e votimit elektronik. Kur të janë zgjedhjet e ardhshme lokale. Dhe të avancojmë edhe në këtë çështje, sepse vazhdojmë të ngelemi mbrapa dhe vazhdojmë të presim për ditë e javë të tëra derisa të kemi të certifikuar rezultatet. E vërteta është që sa më shumë që zgjatet koha për të nxjerrë rezultatin, aq më shumë fillojnë rriten tensionet, natyrisht pretendimet e partive janë aty dhe të gjitha këto e komplikojnë edhe më tepër situatën. Kam përshtypjen se ka dhe një garanci tjetër ekstra në këtë proces votimi, që nuk do të lejohen qytetarët që të jenë të pajisur me telefon celular në momentin e votimit, që është edhe një garanci më shumë sepse gjithmonë kemi dëgjuar proceset elektorale që fotografohet vota, dërgohet, kështu që kam përshtypjen se edhe palët duhet të jenë më të relaksuara dhe më të qeta, që gjithçka do të shkojë mirë dhe qytetarët do të jenë larg dikimit. Edhe pse me ato fleta është gjata votimi që kemi ne, kam përshtypjen nëse ngre lart apo e ul poshtë të krijon një lloj jo, kjo ideje. Është kjo e pam presidenti nuk e kuptuan për kë votoi. Megjithëse të gjitha kamerat ishin aty. Kështu që në këtë lloj kuptimi nuk besoj se do të ketë probleme edhe për sa i përket nuk mund të lexohet ajo se për cilin voton, pavarësisht se formati i fletës është ai që është. Dhe mendoj që të ndjekim një kronik në lidhje me fletën e votimit 2021, si do të jetë kjo fletë këtë vit ku kam përshtypjen se në qarkun e Tiranës është më e vështirë, duke qenë që është qarku i madh dhe prodhon 36 deputet. Se nuk besoj se do të ketë ndonjë problem me 3 kandidatë që duhet të zgjedhin. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi sërish këtu në zgjedhjet 2021 në ekranin e Vision Plus. Mbi 3 milion e 500 mijë qytetarë janë thirrur para kutive të votimit për të shprehur vullnetin e tyre politik për parlamentaret e 25 prillit. Në ndryshim nga zgjedhjet e kaluara, këtë herë qytetarët do të votojnë jo vetëm për partin apo koalicionin, por edhe për kandidatin për deputet të preferuar. Kjo ka prodhuar edhe një fletë madhe votimi. Nga 1-shi deri te 12-ta janë renditur partitë e koalicionit garuese. Poshtë emrit të partisë identifikohen me numra kandidatët për deputet. Në qarkun e Tiranës, Gjirokastrës, Lezhës dhe Dibrës, numrin e 13 e mban kandidati i pavarur. Tre mënyrat e vetme që vota juaj të numërohet e vlefshme janë. E para, kur zini vetëm partinë apo koalicionin dhe jo kandidatin e preferuar për deputet. E dyta, kur zini nga njëti subjekt politik si partinë, koalicionin dhe deputetin e preferuar. Dhe e treta, kur zini vetëm kandidatin për deputet, por jo partinë apo koalicionin. Edhe pse keni zgjedhur vetëm deputetin e preferuar, ajo është një vot edhe për partinë apo koalicionin. Vullneti juaj politik nuk do të numërohet si vlefshëm kur ju bëni këto dy gabime. Vendosni shenjën X ose plus dhe partia apo koalicioni, por votën për kandidatin për deputet e përzgjidhni jo nga i njëjti subjekt politik. Po ajo që pavleshme është zgjidhje më shumë se një deputet të preferuar nga e njëjta parti apo koalicion. Administrimi i fletës së votimit do të jetë më i vështirë në qarkun e Tiranës, pasi ky qark prodhon 36 kandidat për deputet.
Ndryshe nga qarku i Tiranës, në 11 qarqet e tjera, administrimi fletës së votimit do të jetë më i lehtë, pasi dhe numri kandidatëve për deputet është më i ulët. Me gjithë ngarkesën me të dhëna që përmban fleta e votimit, siç e keni vërejtur në mjediset e qendrave të votimit dhe në dhomën e fshet, në funksion të qartësimit të zgjedhësit janë vendosur këto fletë palosje, ku kandidatët për deputet për secilin parti apo koalicion, përveç numrit, identifikohen me emër dhe mbiemër. Për t'i paraprish do incidenti me fletet e votimit në dispozicion janë më tepër se numri i votuesve me të drejtë vote, mbi 3.600.000. Jemi rikthyer sërish në studio, ndërkohë që njoftohemi se pak minuta më vonë në po të njëjtën qendër votimi që ishim edhe pak më parë që votoi kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe presidenti i Republikës Ilir Meta, do të votoi kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të jetë sërish në qendrën 31 sepse është edhe ai qytetar. Është qytetar shqiptar dhe ka shtetësim pra shqiptare dhe në fakt ishte kjo arsyeja edhe që kandidatët e pavarur të mbështetur nga lëvizja vetëvendosje, si thuash, me cilën ata justifikuan edhe pjesëmarrjen e zotit Kurti në mbështetje të tyre në fushatë elektorale, pasi duke qenë qytetar shqiptar nuk mund ta pengojë njerëj që ai të bëj fushat. Kështu që nuk ka ndonjë çudi që kryeministri i Kosovës zoti Kurti, duke pasur dy shtetësin, të vijë dhe të votojë në Shqipëri. Është edhe një test kjo për vetëvendosje në Shqipëri, duke qenë se garojnë për herë të parë në zgjedhjet e 25 prillit në Shqipëri me kandidat të pavarur, por gjithsesi ka pasur diskutime të shumta edhe për përfshirjen e zotit Kurti në këtë proces zgjedhor në Shqipëri. Ndërkohë, nga 1841 kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet e 25 prillit sot, 39.7% janë kandidate femra, 732, ndërkohë që 1073 pra janë kandidat meshkuj. Dhe nga ana tjetër, më shumë se 30% janë, 39. Edhe pjesëmarrja e të rinjve në këto votime, flas kandidimi të rinjve, jo pjesëmarrja, po kandidimi të rinjve i moshave të reja është më i ulët se sa ka qenë në zgjedhjet e kaluara. Ndoshta për shkak edhe të mprehtësisë të situatës dhe le të themi të një gare të fortë midis partive politike në këto zgjedhje. Më duket se kemi edhe një herë Samardxhiun apo do ta kemi pak më vonë? Do të jetë gazetari Thimi Savargji që do të raportoj. Është brenda shkollës Siri Kodra, është postuar, kam përshtypje nga qendra e votimit numër 31. Thimi, përshëndetje edhe një herë. Mirëmëngjes një herë. Duke qenë se rrugët janë të lira dhe nuk ka shumë trafik në orët para mëngjesit, unë kam ardhur shkolla Siri Kodra tek vend votimi im. Do të kryej të drejtën time kushtetuese, një mënyrë po ashtu për treguar gjithë qytetarëve se si është ky proces i ri. Bashkëpartori Vladimir Grori, ndjekim mirëmëngjes, faleminderit, ju uroj punë të mbar dhe sa më shumë me krah të lehtë themi na. Faleminderit. Atëherë, fillimisht okay, bëhet verifikimi fillimisht në listë. Më pas të më dozëm gjishtin të kë aparatura. Më pas presidentit të shdëtimi që po voton live. Po, Alban, është... Je me pasaport, është pasaportimi? Është pasaport a ime. Ka skaduar kartë identitetit? Se një nga gjërat e këtyre zgjedhjeve ishte që shumë karta identiteti kanë skaduar dhe ato do të jenë të vlefshme derisa të përfundojë ky proces. Po, unë jo, i kam edhe kartën dhe pasaportën, por për çështje lehtësie, nuk e di pse e kisha më kollajt merja pasaportën. Doli fytyra ime këtu. Është momenti i identifikimit, ku vendos gishtin? Po, u kryej identifikimi. Po, vetëm po mund vetëm ta rregoj pak për gjithë procesin. Nuk ka problem, të mia janë. Për çështje të dhënash. Okej, mbasi bëhet identifikimi del kjo dhënë që është fotografia me gjithë dhënat që verifikohet që jam unë. Të mban komisioni, faleminderit që më thon. Ok, fleta votimit. Pa tjetër, kjo është fleta. Është e madhe, si që kemi thënë gjithmonë. Gishtë e po? 60x25 është formati fletës votimit. Është shumë e madhe, në fakt. Po, është e menaxhueshme. Atër unë po futem në qendrën e votimit, në kutinë e fshetë. E ke hequr telefonin timin? Ok. Unë jam me kamerë me partun të Vladimir Grori, kështu që ndërkohë që jam duke bërë dhe votimin live, e se mos ngatrohem, mos më bëni mos të thuaj me zë për kë voton. Po, pikërisht, okay.
Vedem pak qaste, se është fletë shumë e madhe, dhe duhet të menagjohet më njëri që tjetë okej. Besoj, ja dole ta menagjoj. Atëherë, kjo është devota ime. Po tove, ka shpi. Po kryet të drejtën ti me kushtet. Kaq ishte. Duhet të rritë unë pak qaste si që bëjtë. Kishe probleme e thimi me numrat edhe... Janë kutizat shumë të ngushta se kjo është po, çështja që diskutohet në qarkun e Tiranës. Është pak e vogël. Është një fletë votimi e madhe dhe ato numrat janë shumë vogël, por nuk është e vështirë të gjetë. Nëse ti e di paraprakisht për këtë votosh dhe shkon me objektivin për ditën për këtë votosh, dihet, më thonë, është shumë e thjeshtë. Por prap ka probleme natyrisht. Mirë, ka tre thimi edhe ndoshta për qytetarët të cilët na ndjekin në këtë moment. Ka tre forma votimi në këto zgjedhje. Njëra është për kandidat dhe për subjekt. E para është mund të votosh subjektin politik të cilin preferon. Pa një kandidat. Vetëm subjektin politik. Vetëm po. E dyta është vetëm kandidatin pa një subjekt politik. Dhe shkon automatikisht vota edhe për subjektin. Për padyshim. Dhe ajo që i bën thirrje gjithë që voton partinë dhe kandidatin brenda partisë. Pra mos bëni gabim, votoni për shkakun numrin 16, partinë 16, që nuk ka parti 16. Okay. E morë si shembull dhe një kandidat të një partie tjetër. Pra duhet jeni kandidat. Kjo është e pavlefshme. Kjo është e pavlefshme. Kjo është diçka tjetër. Si duket deri tani, ti the kalova shumë shpejt nga një qendër votimi në një qendër tjetër. Si duket raporti qytetarëve të cilët janë pranë qendrave të votimit? Është ende herët, është pashkuar ora 8 e mëngjesit, po ka qytetarë që presin? Për të ditur, sa kanë votuar le tash? 14 persone kanë votuar në të qendrën ku jam unë, të Ciri Kodra. Pra, rrugët janë ende mbosh, siç e thash, janë njerëzit ende janë duke në gjum ndoshta, por 14 vete kanë votuar për 34 minuta që është hapur qendra e votimit këtu. Nëpër rrugë nuk është se kemi parë shumë lëvizje, prandaj ishte dhaqje shpejt lëvizje nga kopshi 31 tek shkolla Ciri Kodra ku ndodhem unë momentalisht. Por që shpresojmë që njerëzit dalin votime. Kjo është cilë që gjithë i bëjmë. Dilni votoni dhe ushtroni drejtën tuaj. Si zonja fjalë tashmë, cilu jemi duke ndjekur edhe protestën se kishte vështirësi. Po. Do të jetë qytetarja 15 që voton. E 15. Zonja, vetëm një pyetje. Ishte vështirë për ju me këto me numra me kështu? Ja. Shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë për mua, për tjerët. Jo, jo, në rregull. Faleminderit, ditën e mbar. Tjerat ta fitoren. Për ndryshim. Okej, okay, besoj tani e kuptua të votën e zonjës. Zonja ishte në të gjitha kuptimet e përgatitur, pasi edhe maskën e kishte ashtu siç duhet brenda qendrës votimit. Pikërisht, ishte shumë korrekt. Kështu Alban, edhe pra. Themi ne të falenderojmë. Në Lëvizje, nëpër Tiranë po. Ne të falenderojmë, më vjen që do të kemi mbar të ditësh për të gjithë. Të dhëna të tjera nga qendra. Na vijnë edhe informacione nga rrethet, informacionet e para për sa i përket, për shembull, në Lezhë janë hapur të 149 qendra, 249 qendra votimi janë hapur në Lezhë, ndërkohë që në Gjirokastër ende nuk janë hapur 6 qendra votimi për shkak të pajisjes që nuk funksionon. KZZ pret rekomandimet e KQZ-s se si do të veprohet. Në qarkun e Shkodrës ka nisur procesi votimit, janë 211 qendra votimi, afro 270.000 votues gjithsej. Nuk janë hapur njësitë administrative të paktën këto nga zona e Shpatit, ende nuk janë gati. Elbasani po ashtu është janë 2351 zona në Elbasan, ende për shkak të godit pajisje, jo më fal. Zonë nuk e kuptoj. 2351 në Elbasan tek Teatri Skamba, ende për shkak të godit të pajisjes që nuk është dërguar në KQZ, nga KQZ. Ndoshta problemet vogla teknike që kanë bërë që rregullohen. Gjithashtu edhe në Fusharrës nuk ka nisur procesi, shkaqet janë teknike, pritet për pak të nisë edhe aty. Pra, sa herë bëhet fjalë për ato që nuk janë hapur, gjithmonë ka disa probleme teknike të cilat duhen rregulluar. Teknologjia ndonjëherë edhe të trëmb, por derisa t'ia marrin dorën, besoj që gjithçka do të shkojë paqësisht. Ndërkohë, policia e shtetit ka kaluar në gatishmëri. Drejtori i përgjithshëm i policisë ka njoftuar se 5200 punonjës janë pranë qendrave të votimit për ruajtjen e rendit dhe sigurisë në to. 7519 punonjës policie janë trajnuar që prej dhjetorit. Ndërkohë, policia po ndjek një plan me 4 faza për të garantuar një proces zgjedhor sa më të qetë.
Ka dhe një detaj tjetër në ndryshime nga vitet e tjera, KSZ-ja ka kërkuar nga policia të mos lejoj grumbullime 150 metra afër qendrave të votimit, si dhe të mos angazhoj punonjës policie me më pak se 4 muaj eksperiencë, janë disa nga risit, le të themi, të zgjedhjeve të 25 prillit. Do të shkojmë në një lidhje direkte tani, patjetër, vetëm ka një që na vjen nga Berati, një interesante, KSZ 65 është ndalur procesi për shkak të problemeve me pajisjen identifikuese, gjithmonë është e njëjta histori pra, dhe kjo ka ndodhur pas votës parë. Sepse janë dhe pajisje të reja, ajo që kemi diskutuar edhe në studio me zotin Celibashi, janë pajisje të reja të cilët bëjnë identifikimin, ndoshta pavarësisht se ato e kanë kaluar të gjithë testin, mund të ketë që ka probleme zoti Celibashi, dha edhe nëse dëmtohen i kemi gati pajisjet e tjera. Pajisjet e tjera të cilat do të shpresoj që të rikthehet sapo shpejt normaliteti edhe të vazhdojnë edhe qytetarët e kësaj njësie KSZ 65 në Berat të vijojnë procesin e tyre të votimit. Ne do të shkojmë në njësin 5, është gazetaria Raimonda Lajtia për të raportuar nga kjo njësi. Raimonda, përshëndetje. Mirëmëngjes Pranvera, mirëmëngjes Alban. Përshëndetje. Në këtë maraton ditë votimesh. Unë jam në njësi numër 5, ku ka 3 qendra votimi dhe si që mund t'ju të regoj, fillimisht për gjithë të interesuarit dhe për gjithë teleshikuesit që në ndjekin në këto momente. Në çdo hyrje të qendrës së votimit, ka emrat e kandidatve janë të afishuar që të gjithë qytetarët të cilët nuk do të ose nuk mbajnë mend numrin e kandidatit të tyre, mund ta verifikojnë pra në listat paraprake në hyrje të qendrës së votimit. Mund të them që në këto orë të parë ose në këto minuta të para të ditës interesi për të votuar nuk është i pakët, pasi ka qytetarë që kanë ardhur që në minutat e para pra për të votuar, por që përshëndetje të gjithëve. Tu jemi në qendrën e votimit, ku fillimisht duhet ju shpjegoj Pranvera dhe Alban që si pas edhe vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk lejohet aparatet celular. Këtu ka një zotri i cili që në hyrje të qendrës së votimit orienton qytetarët dhe votuesit që të mund ta lënë telefonin në tavolinën që është këtu pranë në qendrën e votimit dhe të mund të bëjnë procesin normalisht nga fillimi deri në fund. I gjithë procesi, siç e kemi thënë edhe më herët, do të monitorohet nga një kamera e cila një e tillë ndodhet në të 5200 qendrat e votimit në të gjithë Republikën e Shqipërisë, e cila ka pasur një kosto prej rreth 3 milion eurosh. Nuk duhet të harroni të gjithë që para se të vini në qendrën e votimit duhet të jeni të pajisur me kartën e identitetit ose me pasaportën, pasi risia këtyre zgjedhjeve janë identifikimi biometrik. Dhe hapi i parë që duhet bëjmë është të paraqitemi me kartën e identitetit pra në pajisjen për kace, e cila do të na bëjë verifikimin e të dhënave të votuesit. Si kundër është tëmë... Atëherë, Pranvera, lutem, shihni gishtin, dorën e gishtin e madh. Gishtin e madh. Po. Vendoset gishtin e madh. Okej. Po. Nëse keni menduar se do shpëtonin nga boja në gisht, në fakt jo, edhe këtë herë shenja në e bojës në gisht do të jetë sërish prezente si një masë e shtuar sigurie për të verifikuar pra që un jam një votuese dhe kam kryer këtë proces. Tashmë letrat. Kjo është fleta e votimit që ne e kemi treguar dhe herë të tjera. Për të thënë shkurtimisht kush do të jenë tre format e votimit Pranvera, çdo votues ka të drejtën që të zgjedh subjektin politik duke bërë një kryq në kolonën në të majtë të fletës së votimit, ndërkohë që mund të votojë. Ajo është e konsiderueshme, kuptohet qartë se ka dhe logon e partisë. Kandidat ka dhe logon e partisë. Megjithatë, varianti i dytë i votimit që do të quhet i vlefshëm është edhe nëse qytetarët mund të bëjnë kryq pra ke vetëm ke emri i kandidatit të tyre të preferuar ose anasjelltas. Fleta do të quhet e vlefshme, votimi pra do të quhet i vlefshëm edhe nëse ata do të bëjnë një kryq vetëm për subjektin politik pa qenë nevojshme të zgjedhin preferencën pra e kandidatit që duan. Çdo form tjetër votimi rrezikon të mos jetë e vlefshme si fletë votimi. Hapi final është që mua më duhet të bëj plotësimin. Procesi do të finalizohet
duke hedhur fletën e votimit. Të jetë vula e dukshme. Në çdo rast, palosja do të jetë që vula të jetë e dukshme. Jemi okay? Dhe ky, kështu finalizohet pra procesi i votimit dhe nuk mund të themi gjë tjetër veç se fitoftë më i miri. Mirë, Monda, ne të falenderojmë. Edhe një pyetje të fundit përpara se ta mbyllim lidhjen me Mondën. Ka qytetar të cilët janë duke pritur? Po. Ka qytetar. Sa ka votuar deri tani? Për Paridado mund ta kthej pa kamerën edhe mund të evidentoj që ka njerëz që janë duke votuar, ndërkohë që ka të tjerë që po presin në radhë përjashta, sigurisht duke respektuar në një mënyrë edhe atë masat anti-Covid, pasi nuk lejohet që të hynë më shumë se 2 apo 3 votues brenda, kështu që një nga një qytetarët janë duke kryer procesin e tyre të votimit. Mirë, Monda, ne të falenderojmë për këtë raportim. Do të shkojmë pak më vonë aty ku kishte edhe kuriozitetin më të madh. Që është pikërisht votimi elektronik. Njësi numër 10 në kryeqytet do të jetë gazetaria Alba Xhani që do të jetë aty. Po një informacion interesant vjen nga qarku i Florës, ku ka nisur në fakt votimi që në orën 7 mëngjesit, por një komisioner është larguar nga qendra e votimit pasi është konstatuar me Covid. Nuk e dinë se është termi sakt është konstatuar, por janë ngritur dyshime pasi nëna e tij ka paraqitur një dokument që është me Covid dhe kjo ka ngritur dyshime. Ai të rigjet. Nuk e di çfarë ndodh në të tilla raste kur një komisioner për shkaqet nga më të ndryshmet mund mos jetë më pjesë e komisionit i cili duhet të kryej punën. Ka përshtypjen se duhet janë marr masat që të ketë patjetër komisioner të tjerë të cilët zvendësojnë një fenomen shumë i njohur në Shqipëri, nuk na bën më përshtypje ky zvendësimi i komisionerëve në minutën e fundit. Jemi në këtë transmetim direkt, do të jemi në një maraton të gjatë në fakt në ekranin e Vision Plus deri në daljen e rezultateve të para. Të shikojmë se çfarë do të ndodhë. Me çfarë ritmi do të ecin rezultatet? Me çfarë ritmi do të ecin? Natyrisht ne sot në sonte do të jemi deri vonë, por edhe nesër gjithashtu do të vazhdoj kjo maraton, ndërkohë që të gjithë gazetarët e Vision Plus janë shpërndarë në të 12 qarqet e vendit. Dhe në fakt vlen një falënderim për të gjithë gazetarët e operatorët, të cilët janë ditën e sotme në teren, është një ditë e gjatë pune, kërkon një vigjilencë shumë të madhe nga të gjithë kolegët, kështu që shpresoj të mos jetë e lodhshme për ta. E lodhshme do të jetë patjetër, po të jetë e qetë. Të jetë e qetë, mos jetë ngarkuar, mos jetë tensionuar. Do të kaloj më pas edhe në lidhje direkte në selitë e partive dhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të mësuar edhe se si është atmosfera në fakt në kampin e djathtë të majt në Lëvizjen Socialiste e Prindë Krim. Nga jashtë godinës duken të qeta të gjitha sot. Gjithçka duket të qetë. Në fakt brenda është ajo çfarë zgjen dhe natyrisht një pjesë e mirë e kandidatëve janë në terren, janë afër zonave të cilat ata mbulojnë. Kjo është le të themi praktika që ka qenë gjatë këtyre zgjedhjeve. Po aq më tepër në këto zgjedhje, kandidatët kam idenë që janë me qendrat e tyre, me shtabet e tyre elektorale, pasi përveç partive politike, siç e kemi theksuar dhe siç dihet tashmë, nuk po themi asgjë të re, votohet edhe për kandidatët. Dhe gjithë secili kandidat është i interesuar për votat që do të marrë, për votat e tia dhe natyrisht edhe për ecurinë e procesit. Dhe ka jo pa kandidatë të cilët duan të thyen hersin në këtë proces elektoral, të paktën në qarkun e Tiranës, por edhe në qarqe të tjera që do të thotë që ka qenë një betejë e ashpër edhe brenda kampeve, pavarësisht se janë treguar shumë të kujdesshëm për të thënë që është një garë dhe e rëndësishme janë logot e partive dhe numrat e partive. Kemi marrë një shije të parë nga ky proces votimi, do të jemi më pas në qendrën numër 10 në kryeqytet për të mësuar se si votohet edhe elektronikisht përveç se identifikohet, do të jemi me gazetaren Alba Xhani, por fillimisht do ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash.